Qytetari Abdullah Sedini në mbledhjen e Këshillit Komunal ka reaguar mbi neglizhencën e sektorit të kulturës në komunën e Kurçovës dhe është drejtuar me kërkesë në lidhje me verbitarinë e shoqatave kulturore, të cilat kanë marrë mjete financiare nga komuna e Kurçovës. Ai ka thënë se 4 muaj po e kërkon këtë raport, por të njëjtit nuk japën asnjë përgjigje, para mendoni se si funksionojnë sektorët në komunën e Kurçovës. Sedini shton që kur unë si këshillar nuk mund të marr një përgjigje nga sektori kulturës në komunën e Kurçovës, para mendoni se a mund të marrin përgjigje qytetarët e rëndomt, kjo është efikasiteti i administratës komunale, gjithësisht e sektorit për kulturë, duke potencuar që diçka të dyshim ka te ky sektor, përderisa nuk japin përgjigje ndaj pyetjeve tona. Sektori i kulturës, tek pjesa e kulturës, për një raport të cilën e kam kërkuar për shoqatat se çfarë veprimtarie kulturore kanë ushtruar që i kanë marrë mjetet financiare. Edhe sot e kësaj dite, do të thonë, bëhet e katra herë me radhë të cilën e kërkoj dhe nuk marr përgjigje nga ana e përfaqësuesit. Tash e kuptoj se përse qytetarët nuk marrin përgjigje në kohë dhe momentin dhur nga institucioni. Përderisa ne, si përfaqësues të popullit, nuk mundemi të marrim përgjigje nga sektorët përkatës, para mendoni se një qytetar i thjesht i cili vjen edhe adreson një kërkesë deri tek departamenti përkatës. Mësuesi i Këshillit Komunal Skender Xhaberi, duke i përgjigjur këshilltarit Abdullah Sejdini, theksoi se edhe ai vetë ka ngritur këtë shqetësim, por këtë neglizhencë do të mundohet që të mos e përsërisin, duke nënvizuar që ato me muaj nuk kanë dhënë përgjigje, do vinë për 30 minuta të përgjigjen. Bashkë me mua, edhe ata janë të obliguar, do të thotë çdo sektor që të përgjigjet ndaj kërkesave të këshilltarit. Unë këtë shqetësim e kom ngritë edhe unë, do thotë, kom intervenu, do thotë, disa herë, pa adhe për herë, është puna se edhe duhet kjo duhet ajo, adhe edhe do shtë adhe këti pregatisin, ju duhet pak më shumë kohë. Po, këtë neglizhencë, do të mundohem që ato mos e përsërisin. Për 30 minuta, kuptoj vetë si thjesht do na mbash ma gjatë, do të maltretohemi ne, ata prapë nuk do vinë, kuptoj, do të thotë se ne do vi nuk do kjerë përgjigje, a kuptoj, të shtetë edhe ne vetëm thjesht do maltretohemi vetë vetën, ata për të mujë nuk i ka pronti, që për 30 minuta, urdhëro. E kom të qartë, me qenë se edhe ju e pranoni, se nuk janë të rëbohë punën si duhet, plotësisht të akordoha me ju, edhe një fjetë me i prit nuk mundem të regulluar raportin. Nuk e di, kjo më qanë të dyshoj se ka diçka të dyshim për derisa nuk janë në gjendje të vinë dhe të përgjigjen për kërkesat e pyetjeve tonë. Unë të thotë kërkesat e pyetjeve tonë, 30 vjetë me tonë se ne pregatisin raportin. Blenta theksoi se ka dyshimit të shumë të nëndarjen e mjeteve për kulturë, ku si pas raportin nga Komuna Kurçovës, shihin shoqatat të ndryshme që kanë marrë deri në 14.000 euro për një vit, por edhe shoqata kulturore nga Tetova, të cilat janë financuar me parate kurçovareve me gatim 10.000 euro për një vit.